Me akuzat dhe kunder akuzat është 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 shruar mledhja Asamblesë për sësë shkoder, për kunder asaj që farë deklaruar në përfundim gjatë mledhjes ka patur debatet e forta. Figurat e Partisë Socialiste që janë lënë disitë me njanuar, kanë kritikuar e ashë për qofë për listin e kshilit bashkjak, që për shumë kënd nuk ka përfacuar socialiste dhe shkodrës, por edhe për kandidaten, duke thënë se nuk është pyë baza e partisë. Nadërish njësur nga një mërzitja dhe shgënjim, duke shënë se e pësë doli forcët rejtë në shkodrë, socialistët nuk kanë në ruaj tërqetsin. Dy rëqetsin. Dë deputetet në kopliku e Mimoza Hafizi, u kritikuan nga një piesë e madhe në asamble për mungesën angajimit, qofë gjatë fushatës elektorale, por edhe në ditet e numërimit të vodave. Po ashtu një pjesë asambles kërkuan zgjedhje brenda partis dhe në rrasën një gjërëtil nuk ndodhë, atëherë për ta pësën në shkoder është e dështuar. Kryetarë dhe ish kryetarët e komunave po ashtu dhe ish drejtuas të pësën në vide ishin të ashpër dhe debatuan edhe me ngërgjezëri. Punësimi ishte një tjetër që është i e debatuar të kësa u thase nga socialistët për dy vide nuk janë punësuar më shumë se 400 vetë në shkoder, shifër kjo që usilë e ullët. Nga në esaj, ishtë kandidatja Kedi Bashdari, mësojt të këtë thënë se objektivi ka qënë marja 30.000 votave, gjë që për afërsisht është arritur, por si saj ka patur 16.000 votuës më shumë nga për logaritjet e më pashme, dhe këto pjesa me madhe në fshatra, pak orë për se të mbyllëshin qëndrat e votimit. Bashdari tha se nga këtu duhet të njësë analiza, ish kandidatja, undër disa herë gjatë fjales e saj nga debudeti Kopliku, derisa risa u dëderua ti thot, me lërë të flasë se ju keni ardhur në fushat, keni thënë dy fjallë dhe keni ikur. Një tjetër socialist u shprej se si kur të ishte shkërirë pësë, du ishin marrë me shumë voda, duke vëndhe theksin të këmungesa e angazhimit dhe organizimit brenda të majtëve. Një debatu Pësë, Lësëin, u zhvillua dhe për aleatët e PS, LSI, teksa u deklarua se si dalja e bashdarit kudo për krah LSI-s ka prishur imazhin dhe dukej sikur kandidata ishte e LSI dhe jo e PS, duke padur parasysh edhe rezultatin, ku LSI doli forcë e dytë dhe PS e treta. Duke qenë se ishte një mbledhje asambleje, një pjesë e madhe dhe pse nuk ishin të kanë shkuar edhe pa ftesë për të thënë fjalën e tyre. Tashme duhet pritur muaj shtator, ku në gjdo rreth pritet vi kretari i pësoj e dirama për zhvilluar analiza dhe më të zgjeruara, ku në shkoder duket se do të ketë punë më shumë se kudo.